Një sasi për 1950 kg medikamente kontrabat u kap dhe sekuestrua sot në portin e dursit. Si pas burimeve zyrtare të policis, medikamentet po importoheshi në teritorin shqiptar, sindima humanitare dhe kapni një vler prej 119.000 euro. Strukturat e administratës doganore në bashkëpunim e prokurorin dhe policinë shtetit, kanë konkretizuar me sukses goditjen e një skene mashtrimi kontraband në importin e medikamenteve të importuara në teritorin doganor shqiptar si ndima humanitare në portin e dursit. Në bas të analizës së riskut, autoritetet doganore ushtruan kontrol në automjetin me targa AA 229 në në, nga ku rezultoj se kras malrave të deklaruara kishte dhe njësasi i lachesh. Këto medikamente nuk dispononi dokumentacion për katës për importimin e tyre në teritori shqiptar, ndaj u sekwestruan. Vlera e detyrimeve doganore të shmangura për malrat e përshkruara mësipër, ka vlerën e 2.979.455 lek, dërsa penalitetet me vlerën e detyrimeve të shmangura është në vlerën e 8.938.365 lek. Në total shuma e detyrimeve doganore dhe penaliteteve të shmangura është 11.917.820 lek. Si pas policis, u arestua në flagrants për veprën penale kontra me madra të licensuara të parashikuar nga neni 138 i kodit penal shtetasit me inicialet A, B dhe A, P. Materialet për rastin në fjal janë referuar në Prokurorin për arë qukatës së shkallës së parë durës.